Komisioni Etikës ka vendosur të përjashtoj 8 deputetët e Partisë Demokratike, për shkak se bllokuan seancën e fundit plenare dhe nuk lejuan zhvillimin e saj. Opozita kërkoi që kjo mbledhje të zhvillohej e hapur dhe në pranitë të medias, kërkesë e cila u kundërshtua nga majoranca, duke bërë që deputetët e Partisë Demokratike të transmetonin momente nga mbledhja në rrjetet e tyre sociale. Nuk na bëni dot vegla që të rrim aty dhe të dëgjojmë ju Jezus. Përjashtimi me 10 ditë nga pjesëmarrja në seanca plenare që përkon me 2 të tilla dhe mos pjesëmarrja në komisione është cilësuar nga deputetët si një mënyrë për t'i mbyllur gojën opozitës. Pa me urdhër të Tiranës tash kush e ka vendosur është zgjidhur ky rebus. Të gjitha bëhen me urdhra politik dhe merren nëpërmjet telefonit, bëheni sot. Bëheni sot sepse afati 10 ditor përfshin përjashtimin e deputetëve brenda dy seancave, seancës së ditës së hënë dhe seancës së ditës së enjte. Që opozitës t'i fiket zëri thash edhe një herë të eliminohet ajo brenda parlamentit. Ndërsa deputeti demokrat Ervin Saljani ka cilësuar si një tentativë për të sfumuar skandalin me ish agentin e FBI-s Charles McGonigal. Ndërkohë që mediat më të mëdha botërore, sfumi New York dhe pa diskutim edhe CNN-i nxjerrin që Edi Rama ka përdorur gjithë pushtetin politik për të përdorur ish zyrtarin e lartë me Gonigër dhe jep urdhër për një maskarad tjetër ku kërkon të ulë numrin e deputetëve që japin argumenta për të mbrojtur interesin publik në parlament. Deputetët Luciano Boçi, Ina Zhupa, Albana Vokshi, Luan Baçi, Tritan Sheu, Ervin Saljani, Gazmen Bardhi dhe Bledion Albati, si pas vendimit, përjashtohen për 10 ditë nga pjesëmarrja në komisione dhe seanca plenare.